Telefonat alayım kesin. Yılın geçti. Bu şeyin hakkında. Yolsa devol. Yolsa mı Gitim bardhë. Për temën. Jeni shkurqyshëm. Po le, po le. Sa për temën? Aha. Fajt i kanë prindri. Ti heqin telefonën fëmijëve nga durët. Kur i bërteta shan këtu, që ti bëj una? Ku s'ke që bëj pish i fëmi, që do t'i bëj qeveria? Ate e ndetet që qeveria të marri masa vetë për prindri. Jo vetëm për fëmi. Si përfundim, duhet bërë... Si përfundim, rreti social nuk ka përshërtiqen. Aha, por... Por, duhet disiplina, duhet kontrolin nga familia për para. Nga familia? Po. E qa? Edhe kontrolet pasaj, kur hapim numrin, ne hapim me kartin identiteti. O? Po, është... mun ashtu e kam hapur vete. Më kam kërku kartun i kam hapur. Po, një minut, jo i Elbenia, mos nga tro. Në rje... Po, me antë të kartës... Po, mi mirë. Numri të telefonit hapet. është me email, nese. Skagje, edhe mirë, po prindrit kanë faj. Prindrit duhet edukojnë fëmijët t'i marrin celularët, mos t'ja lënë nëpër dorë. T'ja kontrollojnë kur ja lënë për pak moment, jo gjithë ditën, gjithë natën me celular, se po shohin edhe po dëgjojnë. E qartë. Është gjunaf. Është gjunaf. Po vriten kalamajt me njëri tjetrin. Ti je për një ligj të fortë, apo jo? Po ligj i fortë duhet të jetë, po jo ti dënosa. Po së që t'i bësh? Do se t'i që është rritën sociale. O? Kontrolli tjetë. Pa, ne aty... Pa, mi më zema, tani... Po flasim. Tani më falë, për shkatët të smurën me diabet, duhet ndalu të rritia shqeqerit e? Jo, duhet... Ligje, unë nuk se që dhejnë ligje të dënojnë, o buri dhe o. Ligje ka një neve për qëto gjë që përfemi të ligje, ka ngell vetëm kravat më me nëjë ligje. Të ka hypërat më nëse, s'ke pa gjo. Mirë, më të ratë. Jo, shqyës të gjë dhe o vetëm, vaj. Hajdi, u kam zë. Më falemi ndire për telefonatë, ndërko, ja të kemi në durë së pëhëmi, gocë. Një më ndjesi, alovi më ndjesi nga qyteti i Durësit. Dhe, freskët sot, do freskët, së doli njëre zë djeli në më ndjesi, por shë është freskët. Me gjitha të për njëre njëre me informacionë. Ka së mëndje është rritur pak? Po, pak o gjë, po prapë është freskët, që a i djeli më ndjesi të gjenjem pak, po e të orë, rof, koa, po vishë mi hollë dhe kështo. Po vishë që kësi si për Mars, mo mosu vishë si për qeshorë. Po me pelush është. A, me pelush, okej. Po. E bashkim kontrolohet të dëkore, dhe më mos keni problem, se me pelush atë kefton. Po, elbete. Atër, po njështë informacionet, ato po fatë të bëjtë kësa i përket dyve lejëzëve të cilet shtëpit e tyre ndajnë me të njëjtin murë. Duke qënë se njëri prej tyre nuk është, pra ka emigruar, është hapur muri i brëndshëm. Nga makazina, do më të shapo më i bërëshën, edhe ka shku në hyrje në vlajtë të ti, dhe kanë marë që kanë dashur dhe e kanë mbyllur sërish, mirë për këtë gjë është kuptuar. Si bëhet? Sepse, po ta shqia ta e kanë improvizuar kështu, e kanë bërëshu që kanë fri gjamat, kanë nga gjasme, dhe të tjetër e ka bërë të gjë, po, edhe, Më vonë, pasaj Aldo e kanë marë vlajnë, telefoni ka të shiko se dikush ka hi në shtëpin tënde dhe këshu me radhë. Mirë po, është kuptuar boja e cila është lirë muri i shtëpis ku këta kanë hyrë. Iko dhe këtër. Përsej për këtë një rasit tjetër, Aldo ka të bëjë me një zonjë e cila sot gjendet vetëm, mirë po, do më tënë, është ka shku të gvajza e saj në fakt, të jetoj me ta, pasi djali nuk e merë nanën e ti. Nusja është ajo e cila ka sjellë këto probleme në këtë familje, mirë po tashma zonja ka ngellur pashti, pakatandi e tjera, dhe gjë është në emër të djalit. E marrë, ja i sekundë sa të sartë përshuaj që po i bje këtë bëma bëmë. Telefonata në më gjësi. Në më në gjësi. Kushini nga fristi? Në Ameri nga Tirana. Edhe një remër, më falë? Meri. O, Meri, si u këtive? Mirë, si u këtive t'juve. Me shëndet si ke qenë? O, mirë, bere qave. Shqyra, zotë. Hoj, Meri. Më mendoj se në temën duhet të ndërgjëjsoj njerëzit. Aha. Se nuk ka që bënë së ligji, asë prindi, se janë me një moshë madhore. Po, frika? Frika. Frika...
frika. Se mendoj edhe frika, se nuk ta të rinë, se nuk e mendoj frika fare. E mendojnë, se po vu ligjit të shofin, ata si qingja bën. E, po këtu janë shumë ligje dhe nuk po pysin shumë për ligjet që janë. E kuptoj. Pra të thua që vetëm familja mund ta zgjidhë këtë punë. Familja deri një farë moshe mendoj unë. E qartë. Se janë moshë madhore dhe familja nuk ka çfarë i bën. Familja që fillim. Nuk ka as telefonin nga dora. E kuptoj. Mirë, motor, të falenderoj shumë për telefonatën. Provojmë tjetër. Telefonata më mëngjesi. Mëngjes. Kush jeni nga Fristi? Jam Lushi nga Tirana. U Lushi, si u kthe vetë Emilia? Mirë, faleminderit, ju mirë. Mirë, bukur, jam Lushi. Desha diskutoj për telefonin tuaj. Patjetër. Dhe mendoj që rrjetet sociale nuk kam se të mbyllen. Nuk kam se të mbyllen, po? Nuk kam se të mbyllen, se gjithë bota nuk i ka mbyllur. Sigur. Tani, kujdesi, duhet tek prindi. Tek prindi, se mund që është, duhet tjetë kujdesi. Min, një vjeç që ti e banë karot, ti e për telefonin, sepse do të rishë rahat, kjo më duhet e pa kuptimit. Dhe, kuritet që shkon dhe në shkollë dhe te e te, unë për mendoj, në moshën 16 vjeç, duhet t'ja lesh fëmis telefonin, jo më përpara. Dhe, ligjet që kam se të bëhem për këtë gjë, duket absurditet. Liria është për të gjithë. Jo, po mendonim sikur regjistrimi për rrjetet sociale të jetë me kartë identiteti. Me, jo, nuk e mendoj këtë. Nuk e mendoj. Gjithsesi mban atë privatësinë e vet. Mban privatësinë e vet. Edhe mund të shprehet, po jo të flasim për gjëra që nuk janë. Po ky është problemi pra çik. Hajde ndaje. Edhe mendoj që nuk duhet. Nuk e mendoj që duhet të ketë ligje për këto gjëra. Ligjet bëhen për gjëra të tjera më të forta. Jo për këtë. Këtë mendoj. E qartë. Mirë, unë të respektoj shumë, me dashur. Falenderoj shumë për telefonatën. Mirë. Gjithë të mira, gjithë të mira, gjithë të mira.